Regia! Oké. We zijn er hoor. Kan je niet van het toilet? Wow. Dat is pas jaren meer. Ze raam Harry om pas jaren. Pra le të qesh vetëm unë, pra. Më kanë mbaruar fjalët minutë të dy. Pa, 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 pa. Dhe unë mendoj... Okej, Ndihemi shumë të turpëruar. Gënjen. Po tani ishi kështu. Mirë e themi motër, mirë e themi motër. Nga më doli kështu. Zemër kemë në pas. O ma se e dim që i knau më më të një më që s'na që mene. E dim që i knau. I kot. Le të shkoj, le të shkoj, le të shkoj, ku të doj. Kishte dhe sugar, dhe salt, dhe pepper. Edhe që këtë janë. O më lë pasër bukur. Come on, girlfriends. Artizane, e në qyllu marë. Oh, falenderi. Do me japësh një kokoshk? Falenderi. Arteram. Kur kam emocione, vetëm njëri vesh. Shehet, nërsa tjetëri është ta akull. Qe pala. Mashalla, mashalla. Sa pukur. Unë jam Bledion Liqo, regjistroni në kanalin e The Voice Kids për të parë të tjera video të bukura si këto që sa po patë, duke klikuar këtu dhe bëni subscribe. The Voice Kids vazhdon kudo ku ka njerëz të jetur për të parë talentë.